Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po ju gjej kudo që jeni duke u shoqëruar me programin e RTK-s, po nisim tashmë me emisionin Imazhi së Shtunës. Edhe këtë të shtunë do t'jemi bashkë deri në orën 12, do t'cilim të kju disa tema të cilat i kemi përgjedhur dhe i kemi parë me interes të i trajtojmë me disa të ftuar në pjesët tona të programit. Sot, pjesën kryesore kemi vendosur t'ja dedikojmë periudhës së bukur të jetës, periudhës e cila është gjithashtu plot sfida, por e gjithashtu e mbushur edhe me kujtime të shumta, siç është puberteti dhe adoleshenca. Dihet se kjo fazë e ndryshimeve në jetën e gjithë secilit të ri është jashtëzakonisht e rëndësishëm, është një periudhë e cila kërkon vëmendjen edhe të prindërve, edhe të pedagogëve dhe të gjithë rrethit në përgjithësi, sepse është një fazë e cila në shumë raste mund të jetë vendimtare sa i përket jetës tutje të atij personi. Kështu që ne kemi vendosur të flasim për sfidat dhe të periudhën e bukur, siç duhet të jetë sigurisht periudha e pubertetit dhe adoleshencës, dhe këtë temë kemi vendosur ta flasim në disa dimensione me persona të cilët e jetojnë vetë këtë fazë dhe që gjithashtu përballen me persona të cilët janë në këtë fazë vazhdimisht. Me mua në studio është zotreli Ridon Maliqi, drejtori i shkollës fillore Qamil Batalli Prishtinë. Përshëndetje, mirë se na keni ardhur. Mirë se u gjejmë. Zonja Vlora Ceraja Hajdini, drejtoresha e shkollës së mesme teknike Fanoli në Podujev. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Altina Musa është nxënëse, një herë është edhe nënkryetare e Këshillit të nxënësve në shkollë. Përshëndetje, mirë se na keni ardhur. Me mua është edhe Ujvara Kuleta, kryetare e Këshillit të nxënësve në shkollën Qamil Batalli. Përshëndetje. Dhe Ron Kastrati, psikolog, me cilin do të flasim në aspektin psikologjik se si ndikon kjo fazë në jetën e gjithë secilit. Përshëndetje Ron. Përshëndetje edhe për ju dhe faleminderit. Faleminderit që jeni këtu. Pra do të nisim ta diskutojmë këtë temë me dy drejtorët e shkollave, pra njëra shkollë është shkollë fillore e cila përballet me fazën e pubertetit dhe gjithashtu edhe shkolla e mesme që është pikërisht në fazën e adoleshencës. Doja të nisja me juve, zotrim Maliqi. Ju e përjetoni fëmijët prej moshave të ndryshme, do të thotë, prej moshës krejt fëmirore deri në atë fazën e ndryshimeve të mëdha. Megjithatë shkolla juaj posëdon edhe psikologët që është jashtëzakonisht shumë e nevojshme për këtë fazë. Tregoni pak a shumë si e menaxhoni këtë periudhë dhe sa është sfiduese të jeni në mes të kaq shumë nxënësve siç është shkolla e juaj dhe këto ndryshimet që janë në kësaj faze. Faleminderit. Po atë sa është sfiduese është edhe kënaqësi të punojmë me fëmijë, është kënaqësi të përkushtohemi për ta. Nëse ndajmë fazat e fëmirisë nga 6 apo 7 vite, në 6 vitet e para prej lindjes, neve natyrisht se duhet të luajmë me ta si fëmijë, si prindrit, ashtu edhe edukatorët apo mësimdhënësit e tyre. Pastaj faza e dytë, 6 apo 7 vjeçarja e dytë, duhet të fokusohemi në edukimin dhe arsimimin e tyre. Ndërkaq kur flasim tash për pjesën e tretë është adoleshenca, ku duhet të jemi miq me ta, të jemi shok me ta, të kuptojmë botën e tyre, të jemi sa më shumë empatik, të bashkëndjejmë me ta, sepse në këtë mënyrë mund të kemi mirë kuptimin të ta. Adoleshentët natyrisht se duhet të ndihen të mirë kuptuar, sepse janë në një botë pak më ndryshe. Natyrisht që ndikojnë edhe hormonet, ndryshimet hormonale tek trupi i tyre fizik, rritja, zgjatja, ndryshimet në trup e kështu me radhë, të cilat do t'i elaboron edhe Roni më tej. Por që fatmirësisht, përveç që kemi psikologën, një ndër psikologët më të shkëlqyera në komunë, e cila përkushtohet në vazhdimsi për këta nxënës, jo vetëm për adoleshentët, kemi edhe mësimdhënës të cilët e luajnë rolin e psikologët në vazhdimsi. Përveç tyre kemi edhe Ujvarën që është kryetare e Këshillit të nxënësve, bashkë me klubin e ndërmjetësimit që luajnë një rol të rëndësishëm në këtë pjesë.
U përmend pra që janë mësimdhënësit pedagogët ata të cilët e kanë rolin shumë të rëndësishëm në këtë fazë. Megjithatë në shkollën e juaj, siç fatkeqësisht ndodh edhe në për shkolla të ndryshme të komunave të ndryshme të Kosovës, nuk ekziston një psikolog i caktuar që merret me fëmijë dhe ju mbetet bara juve, mësimdhënësve edhe stafit drejtues të shkollës që ta kryen edhe rolin e psikologut. Më tregoni pak në shkollën e juaj si qëndron situata. Shkolla mesme teknike Fanstelianoli në Podujevë ka një numër bukur të madh të nxënësve, të profileve të ndryshme arsimore, të cilat është një shkollë e cila ka vlera të mëdha dhe lirisht mund të themi se është shkollë e perspektivës dhe shkollë e së ardhmes. Vlen të theksohet fakti se në shkollën tonë dhe në përgjithësi në shkollat mesme teknike, numri i madh i nxënësve i cili vjen në këtë shkollë janë me sukses të mjaftueshëm, gjë që na e vështirëson shumë bukur shumë punën. Po ashtu kemi nxënës edhe me probleme të ndryshme sociale, shëndetësore, ekonomike, me të cilat me kushte të rënda dhe kushte të rënda ekonomike dhe janë të obliguar, shumica e nxënësve janë të obliguar që të njëkohësisht edhe të punojnë dhe të vazhdojnë mësimin, duke marrë parasysh fazën e tyre shumë delikate, e cila faktikisht është edhe faza e cila kalon një tranzicion, pra dhe thëtë ka një zhvillim të vrullshëm dhe një ndryshim të madh biologjik, gjatë apo thjesht të themi të kjo fazë ka një lulëzim, një forcë, një energji dhe një pritshmëri të madhe. Dukurit më negative të cilat i hasim të këta të rinj janë shumë të mëdha dhe janë shumë shqetësuese. Si për shembull pirja masovike e duhanit, përdorimi i telefonit celular, përdorimi i rrjeteve sociale të cilat ndikojnë shumë negativisht tek ta, ikja nga orët mësimore, mos aktiviteti fizik, sportiv e kulturor, gjë që është një ndër gjërat më primare të kësaj moshe. Po ashtu janë formimi i grupeve të ndryshme të cilët formojnë grupe dhe gjë që nuk janë të mira as për ta e as për ne si shoqëri. Sa është e vështirë ju të komunikoni me ta, e përmenda pra se ju më thatë më herët që nuk keni Jo, nuk kemi. Në shkollën tonë fatkeqësisht nuk kemi psikolog, të cilët as pedagog, të cilët është e domosdoshme që çdo shkollë ta ketë psikologun edhe pedagogun e vet. Por fatkeqësisht në shkollën tonë këtë rol mundohemi ta zhvillojmë së bashku me mësimdhënës, me kujdestar të klasëve, në përgjithësi të gjithë duke u angazhuar, padyshim që edhe unë luaj një pjesë të rolit të madh të tyre. Sigurisht. Ndërkohë, Ujvara, tashmë jeni në klasën e 9. Në klasën e 9, pikërisht në këtë fazën e ndryshimeve të mëdha. Si po i kalon këto ndryshime? A ke qenë përgatitur për këtë periudhë të jetës? Zakonisht ne informohemi për këtu, kemi informim fillesor pra nga prindrit, për më pas edhe informime rreth kësaj kohe pra marrim edhe nga arsimtari, drejtori dhe psikologi e shkollës, të cilët janë në bashkëpunim të vazhdueshëm me ne, duke na informuar ose duke na qëndruar pranë. Zakonisht kjo fazë, pra duke ditur se ka edhe anë pozitive dhe negative, bën që nxënësit dhe ne zakonisht nganjëherë të dalim nga vetvetja jonë. Pra duke mos pasur sjellje të kontrolluara ose duke mos pasur një qëndrim korrekt kur ne duhet ta kemi atë. Por zakonisht në shkollën tonë pra nxënësit janë të vetëdijshëm dhe pra këto probleme nuk janë të shpeshta, duke përmendur që edhe klubi i ndërmjetësimit është në shkollën tonë, siç e përmendi drejtori, dhe psikologja që neve na ndihmojnë që këto probleme të zgjidhim bashkërisht në mënyrë sa më të mirë. Për çfarë faze apo çfarë moshe kam filluar t'ju flasim për këtë periudhë? Për cilës moshë ju vetë keni qenë e informuar për këtë periudhë? Unë duke nisur nga vetja ime kam qenë informuar rreth moshës 10-11 vjeçare. Pra duke qenë informuar se kjo fazë pra është një kohë e mirë, por zakonisht shumë sfiduese për ne, duke informuar
pra duke u informuar nga rrjetet sociale, ose edhe nga vetë libra dhe mësimdhënësit, dhe po kaloj shumë mirë, do me thonë. Po, sa i përket Altinës, po më interesant të di, ju vetë se keni kaluar fazën e pubertetit, tashmë jeni në fazën më të vonshme të adoleshencës. Ju personalisht, sa keni qenë informuar për këtë fazë? A kam punuar prindërit me ty sa i përket kësaj periudhe? Po, kam qenë informuar, prindërit më kanë informuar rreth kësaj faze, gjithashtu kam pasur një komunikim shumë të mirë me mua, edhe më kanë ndihmuar me kaluar sa më lehtë këtë fazë, pra fazën e pubertetit, të njëjtën gjë duke bërë tash në fazën e adoleshencës, mirë po përveç që prindërve ndikon edhe rrjetet, shoqëria, shkolla, që na japin pra dije rreth ose informata rreth këtyre fazave. Informimi jam për këto faza ka qenë prej moshës 10 deri në 11 vjeç që ka ndodhur në shkollë, me anë teksteve shkollore, gjithashtu në shkollën fillore ku kam qenë kemi pasur psikolog, më ka informuar për këto gjëra. Tash kemi drejtoreshën që nëse kemi ndonjë problem ose diçka drejtohemi te kjo, meqense nuk kemi psikolog, kështu që nuk kemi shumë probleme. Po, sa i përket të rinjëve të tjerë, meqense se vetë se je nën kryetare dhe kam përshtypjen se ke vazhdimisht komunikime dhe me të tjerët, në përgjithësi si po kalohet kjo periudhë në këtë fazë kur duke se çdo vite po bëhet më e vështirë duke pasur kaq shumë qasje në internet, kaq shumë qasje në televizor, nuk është gjithmonë mundësia për me kontrollu atë se çfarë fëmijët po shohin. Përgjithësi shoqëria jote si e kalon këtë periudhë? Ka raste që disa kalojnë shumë lehtë, po ka raste tjera që kanë më shumë probleme. Edhe kjo ndodhë se shkak i rrethit, pra ndikomi nga shoqëria e keqe që themi në thonjza. Kjo shoqëri i motivon ata për gjëra të këqija. Pra, si i përmend drejtoresha, pirja e duhanit, ka raste edhe përdorimi i lëndë narkotike, që nuk është dukuri e mirë për moshatarët tonë se ndikon në të ardhmen e tyre, mirë po me mundimet e shkollës, po ashtu edhe të prindve të familjes, mundemi kalu këto, por kjo ndodhe edhe pak nga interesi prindit. Nëse prindi ka interes për fëmijën e tij, atëherë e kalon shumë lehtë këtë fazë. Sigurisht. Ndërkohë, kisha kalu tek Roni. U përmendën pak a shumë se si po jetohet kjo fazë në këto vitet e fundit, por le të flasim në aspektin psikologjik si ndikon. Për cilës fazë, për cilës mosh, një person mund të fillojë të ndjekë këto ndryshime të para të pubertetit dhe adoleshencës, cilat janë sfidat që sjellin këto periudha? Mirë, sa i përket periudhës së adoleshencës, periudha adoleshencës meriton vëmendje të madhe. Duke ndëgjuar të ftuarit tu që diskutojnë për rëndësinë e komunikimit prind fëmijë është të rëndësishme dhe shpreh një volum të rëndësishëm për ta praktikuar gjithmonë, duke marrë parasysh edhe përkushtimin e prindërve. Faza adoleshencës në fillim duhet të bazohet në disa etapa, në disa pika si fokus qendror, duke filluar nga stadiet e retrospektivës pra fëmijërisë së hershme. Ne psikologët adoleshencën e konsiderojmë si lindje të dytë. Pra duke u bazuar nga shumë situata nga më të ndryshme që ndodhin që nga njohja e identitetit dhe vetë konceptit të adoleshentëve, po ashtu edhe nga imitimet, rolet që i marrin dhe sfidat që i kalojnë. Platoni thotë se adoleshenca është dehje shpirtërore, por nga ana tjetër adoleshencën e shohim edhe nga prizmi pozitiv sepse personi, pra duke marrë parasysh edhe dallimet gjinore, sepse ne e dimë që femrat pjekën më herët pikërisht nga faktori biologjik, nga sekretimi hormonal, kurse gjinia mashkullore orvatet ta gjejë identitetin e tij në sa i përket rolit, pra të bëhem mjek, të bëhem avokat, shofer apo role të ndryshme që i specifikon jeta. Por nëse ndalemi tani te faktori psikoedukativ, te kjo periudhë unë mendoj që duhet t'i kushtojmë vëmendje të madhe. Pse? Faktori edukativ duke nisë nga prindrit kushtimisht me thonë janë gjithmonë ata të cilët duhet të jenë afër adoleshentëve pikërisht në këtë periudhë. Kemi iniciuar shumë organizime dhe trajnime në qytetin e Prizrenit dhe në qytete tjera për një cikël trajnimesh për t'i sensibilizuar prindrit në kuptimin e ngushtë fjalës të jenë pranë tyre, pra duke i kuptuar periudhat që kanë, sepse ne dimë që shumë prindër ndoshta adoleshencën e konsiderojnë sikur një fazë që mund ta kalojë njëri ose një ere dhe kjo tolerancë shpjer probleme të mëdha.
Psikologët orvatën të studiojnë përmes të lumtimeve empirike, të shohin rrethanat ku adoleshenti e sheh veten të sfiduar me problemet që i ka. Kryesisht problemi është edhe tek përdorimi i mediave sociale. Tek media sociale kushti themelor është sensibilizimi. Pse? Adoleshentët nuk duhet të krijojnë varësi ndaj mediave sociale, kushtimisht me thënë, pra nuk duhet të prirën t'i besojnë teorive se mund të bëhen për një ditë doktor ose mund të bëhen për një ditë një shofer i Zoti etj. Këto e shpjerin adoleshencin në fantazira të cilat pak me vështirësi mund t'i kaloj. Prandaj tek adoleshentët duhet të kemi kujdes në qasjen komunikative me ta. Tani nëse i kthemi periudhës fizike dhe biologjike, konkretisht fiziologjike, atëherë edhe sekretimi hormonal, zhvillimi i pubertetit, pra qimet e pubisit, pastaj zhvillimi muskulor etj. Edhe këto e krijojnë një pasqyrë për adoleshentin i cili mund të krijojë edhe konfuzion në disa raste. Kurse sa i përket praktikave seksuale, ku adoleshenti fillon t'i njohë edhe identitetet, mundësitë reale për praktika seksuale, kjo mund të shpjerë edhe në çrregullime tjera, në faza tjera të personalitetit të adoleshentit. Andaj mendoj që vetë njohja e adoleshentit me rolet që janë tribon duhet t'i konsumojë nga rreth dhe nga faktori social. Shumë shkencëtar, sociolog, periudhën adoleshencës e konsiderojnë si shpike sociale, por nuk mendoj që është ashtu, për faktin se kjo periudhë, pasi që konsiderohet si lindje e dytë, atëherë meriton vëmendje profesionale në të gjitha sferat. Duke parë rrethanat në Kosovë, kontekstin kosovar, meqense ka filluar të ngritet vedia për prezencën e psikologut në institucionet shkollore, unë mendoj që është një vendim i dur dhe psikologu duhet të jetë i qasur vazhdimisht gjithmonë gjatë kohës kur kemi pauza në institucionet shkollore dhe t'i shoh brengosit që i kanë adoleshentët, sepse ata jo që e bëjnë një veprim qëllimisht ose tendencios, por ata i shtyjen, i motivon qasja e tyre imituese, identifikuese nga modelimi prindëror që e kanë konsumuar gjatë kohës në retrospektiv. Pra unë mendoj që faktori kyç është retrospektiva. Ka shumë autorë, është Sigmund Freud, pastaj është Erikson, Piaget, që kanë studiuar thellë më thellë fazat kognitive, fazat e retrospektive dhe pastaj fazën e adoleshencës pikërisht nga mosha 12-13 e mëtej. Po ka raste kur ne njohim si periudhën e adoleshencës që fillon nga një moshë e hershme, por që shfaqet me probleme të theksuara. Ne e dimë nëse meshkujt, gjinia mashkullore e ka një adoleshencë të vonshme, atëherë mund të shfaqet me probleme psikologjike. Mandej pastaj edhe me çrregullime tjera të personalitetit. Por nëse një femër pjekët më herët, ajo mund t'i ketë disa probleme të cilat mund të shfaqen në raport me rrethin social. Sigurisht, rrethi social është pjesa ku adoleshencën e konsumon me rolet që i ka. Predispozita gjenetike ndikojnë ose jo tek adoleshentët. Ne psikologët i themi një teorie edhe. Do thot edhe ky faktor, por edhe faktori tjetër. Pra, ne priremi ti shohim gjitha prizmat induktues që adoleshencën e shohin si faktor determinues në përzgjedhjen e rolit. Andaj mendoj që prindrit, i bëj thirrje gjithë prindërve, pavarësisht angazhimeve që i kanë, spaku në këtë periudhë ti kushtohen maksimalisht në të gjitha përmasat ndaj adoleshentëve. Po, Runi, drejtori, po e përmend rëndësinë e shumë të madhe të prindërve, edhe të prindërve në këtë rast, për sa i përket bashkëpunimit, edhe ndoshta ky trekëndshi shkollë, shtëpi edhe në zonës është i pashmangshëm, sidomos në këtë periudhë. Në shkollën e juaj si e keni të rregulluar këto çështje? Sa shpesh takoheni me prindër? Sa janë ata bashkëpunues dhe komunikativ sa i përket kësaj periudhe që ta kaloni sa më lehtë? Po. Pa bashkëpunimin e prindërve, pa bashkëpunimin e nxënësve edhe mësimdhënësve, ne nuk mund të bënim apo të bëjmë në bazë ditore asgjë. Ndërkaq prindrit i kemi shtyllë kryesore e cila vjen ose sjell suksesin në shkollën tonë. Në këtë rast mund të potencojmë disa herë bashkëpunime të tilla, duke mbajtur ligjërata të ndryshme të profesioneve të ndryshme të prindërve të cilët i kemi brenda shkollës sonë. Por natyrisht fatmirësisht kryetari i Këshillit të Prindërve punon në një program në kuadër të Policisë së Kosovës ku prek pikërisht të tema të ndryshimeve apo të çrregullimeve të ndryshme të sjelljeve të adoleshentëve në tërë Kosovën dhe ka sjell programe të shumta për gjatë 5 viteve deri tani.
të cilat janë për të pasur kujdes, për të vetëdijsuar prindrit, kanë mbajtur program trajnimi edhe me prindrit, këshillin e prindërve të shkollës sonë, apo mbi 50 prindër kanë qenë herën e fundit, të cilët kanë dëgjuar ligjerata nga kryetari i këshillit prindërve që është në kuadër të policisë dhe 2 trajnerë tjerë të cilët janë gjithashtu në kuadër të policisë, që kanë filluar nga shkolla jonë një fushat sensibilizuese me këto trajnime, për t'i vetëdijsuar prindrit se si duhet të qasen me fëmijët e tyre, sa duhet t'i kontrollojnë në përdorimin e rrjeteve sociale, sa duhet të kenë kujdes dhe të kontrollojnë që të mos shkojnë në ekstreme të ndryshme. Natyrisht është aktuale edhe radikalizmi, edhe për ato tema gjithmonë kemi folur. Gjithashtu kemi folur për policimin bashkësi, njoftimi i menjëhershëm nga adoleshentët tek prindërit apo tek personat që i beson më shumti, që i ka shumë pranë vetës në ato qaste. Do të thotë shpesh herë problemet rrjedhin kur adoleshentët janë të shantazhuar nga bashkëmoshatarët e tyre apo më të rriturit, dhe nuk e njoftojnë as prindin, as kujdestarin e klasës, as drejtorinë e shkollës. Dhe kjo pastaj mund të sjellë një problem shumë më të madh në të ardhmen tek ai fëmijë, të vijë deri te depresioni apo të ndonjë çrregullim tjetër psikologjik apo psikik. Dhe në rast se apo bëjmë thirrje që në rast se një fëmijë apo një person që është në pubertet apo në adoleshencë abuzohet apo kërcënohet apo shantazhohet nga një bashkëmoshatar apo kushdo qoftë tjetër, ai shumë më lehtë ka të zgjidh problemin në rast se njofton personin më të besueshëm që e ka afër vetë. Natyrisht prindin, ose prindin e dytë që është kujdestari i klasës apo mësuesja e klasës, pastaj drejtorinë e shkollës, psikologën e shkollës e kështu me radhë. Për më tepër, gjithashtu psikologja e shkollës ka mbajtur disa herë ligjerata dhe trajnime për adoleshentë të ndarë. Një herë ka mbajtur trajnim vetëm për gjininë femërore, kanë qenë vetëm të gjinisë femërore, ku kanë trajtuar temat të ndryshme të zhvillimit fizik të adoleshencës, të pubertetit. Pastaj gjithashtu kanë mbajtur edhe trajnime apo ligjerata vetëm për meshkujt, që të trajtojnë tema të cilat i preokupojnë ata. Natyrisht to kanë ndikuar pastaj edhe për të mbajtur ligjerata edhe disa prindërve, nga psikologja dhe nga kujdestarët e klasave në baza 2 mujore apo 3 mujore, po edhe në baza ditore në takimet individuale, që ata ju flasin se si duhet të kenë kujdes për fëmijët e tyre, si duhet i përcjellin ata në baza ditore të vazhdueshme. Natyrisht, prej 60 prindëve të fundit që i kemi ftuar, 53 kanë qenë pjesë përbërëse apo pjesëmarrës në atë trajnim. Dhe konsiderojmë që kemi një ndër këshillat drejtues dhe këshillat e prindërve më funksional që kemi dëgjuar në vende të ndryshme tjera apo komuna tjera, sepse në çdo kohë që i thirrim janë të gatshëm të kontribuojnë për shkollën, të ndihmojnë shkollës, të ndihmojnë drejtorinë e shkollës, të ndihmojnë mësimdhënësit që të sillet një cilësi sa më e mirë. Në këtë rast të kemi kujdes në sjelljen e fëmijëve. Neve natyrisht përmendëm disa herë ndërmjetësimin në mes bashkëmoshatarëve, është një program i ri, ndoshta i fundit që ka ardhur në Kosovë, në Ballkan që jemi, por që natyrisht ndihmon shumë për zgjidhjen e konflikteve në mënyrë paqësore tek bashkëmoshatarët. Këta nëse i zgjidhin konfliktet në mënyrë paqësore në mes veti, ata nuk kanë nevojë të bartin problemin më tutje, apo të njoftojnë kujdestarët e klasës apo prind apo drejtorinë e shkollës, sepse ndërmjetësuesi ja del të zgjidh konfliktin e tyre të adoleshencës, çfarë do të qoftë ai, në mënyrë paqësore dhe të ndihmoj dhe të kontribuoj që ata të bashkëpunojnë dhe të vazhdojnë bashkëpunimin, qoftë me ndonjë projekt për zgjidhjen e konflikteve, qoftë për një projekt që mbajnë ligjerata për adoleshencën. Pikërisht kemi edhe nxënës të cilët bëjnë projekte pas një konflikti të dytë së bashku përmes ndihmës së ndërmjetësuesës e bëjnë një projekt, t'ju ndihmojnë të tjerëve, t'i vetëdijsojnë të tjerët se çka do të thotë adoleshenca, çka janë ndryshimet hormonale dhe si na vjen në moment nganjëherë fëmijëve në adoleshencë ju vjen të folurit të shpejt, të gutshëm, po mas 5 minutave edhe pendohen dhe kërkojnë falje në një farë mënyre në vetveten e tyre, sepse e dinë që kanë bërë një gabim që nuk ka qenë vetvetja në atë moment.
Kështu që në këto raste na kanë ndihmuar shumë edhe ndërmjetësimi në mes bashkëpunëtorëve, programi i cili është i efektshëm dhe shumë efektiv brenda shkollës sonë. Dhe në këtë mënyrë ne mund të themi që kemi pak probleme apo jo probleme të mëdha brenda shkollës në mes të adoleshentëve, por ato që janë ato zgjidhen nga ndërmjetësuesit, nga psikologja e shkollës, nga kujdestarët dhe nga drejtoria e shkollës. Drejtorish, ju përmendet që në shkollën juaj hasni edhe nëse le të themi problematik, keni hasur pirjen e duhanit nga të rinjt dhe pastaj edhe problemet e tjera që mund të shfaqen me mosh. Po bashkëpunimi me prindërit, sa janë të gatshëm e marrë me mend se për secilin prind është e vështirë ti thuat që fëmia yt po pin duhan ose fëmia yt nuk është i rregullt në mësime, po ik prej orës. Megjithatë ju kam përshtypjen e keni për detyrë që t'ja komentoni këtë informacion dhe si e presin ata këtë informacion dhe sa të gatshëm e bashkëpunu? Po, zakonisht, sikur se edhe që fole drejtori ma herët, kemi edhe një këshillin e prindërve, i cili është funksional dhe kemi bashkëpunim shumë të mirë me ta, se pa pas një bashkëpunim të mirë me prindër, atëherë nuk do të kishim mund të kishim rezultate, edhe duke marrë parasysh se strukturën e nxënësve të cilët na vinë në shkolla teknike, është bukur e vështirë të punohet dhe të merret kur ketë parasysh se nuk kemi as psikolog as pedagog. Mirë po, falë angazhimit ton dhe të kujdestarëve të klasëve, ju dalim banë këtyre problemeve. Nuk është veç se është e dukshme veç se në shkollën tonë, apo kjo mas është e pirja duhanit është në përgjithësi, po flasë në përgjithësi në të rinjt e Kosovës. Është një mas e madhe masovike që po pijet duhane, ikja prej orve, arsyet pse ikon, do të thotë, na do t'ja qesim vetës asa një pyetje pse po ndodhin këto gjëra. Kush është shkaktari kryesor? E unë e them se për me pas rezultat, do të me pas edhe kushte. Kushtet me të cilat punojmë ne në shkollën tonë nuk janë edhe aq të mira, për dallim nga shkolla model, e cila edhe njihet si shkollë model. Nuk na ndihmojnë kushtet kur çdo drejtoresh pozitive. Në rregull është, po janë kushtet ato, për ezempj, mos funksionimi i sallës edukatës fizike, normal që ti vështërson punët edhe mu mirë, se do është nxënësi për me shpreh, do të thotë ajo është veç energji. E atë energji, normal që në atë energji ka edhe energji negative. E atë energji duhet me shpreh dikon, me shpraz. Kur nuk ka, dihet mirë që ora edukat fizike dhe nuk është vetëm se ta formsoj fizikisht nxënësin, por edhe të ndikoj emocionalisht tek ai. Kështu që orna se patë më ndërlidh. Dëshëm dorim të shka në prizim profesional. Në disa raste duke marrë parasysh që institucionet shkollore dallojnë njëra nga tjetra nga aspekti përkushtuesi mes nxënësve, në disa raste ne kemi vërejt nga ndërtimet tona që edhe stigmatizimi në klasa ndikon fuqishëm në personalitetin e adoleshentëve, në induktimin e sjelljes. Ron, po më lajmëron në regjia që kemi pak sa probleme me mikrofonin. Do të shkëputemi vetëm për pak sekonda, për të rikthyer pastaj me vazhdojmë bisedën aty ku e lam. Jemi sërish bashkë nderuar shikues dhe jemi duke trajtuar temën e pubertetit dhe adoleshencës brenda programit ton. Jemi me psikologun i cili është duke na dhënë edhe mendimet e tij profesionale. Ron, ishe duke thënë? Po, çështja e stigmatizimit në klasa është një problem determinues që adoleshentët i shpjerë në revoltë dhe në sjellje ndonjëherë edhe agresive, pastaj edhe sjellje të izoluar, të mbërthyer nga rrjethi social. Mendoj pra që sjelljet e tilla duhet ju kushton vëmendje edhe kashimes së nxënësve, por edhe raporteve komunikative me qasjen profesionale të psikologut të institucionit. Po. Pra, pajtuani edhe jo që është e rëndësishme komunikimi, sidomos në komunikimi normal është shumë i rëndësishëm, gjë që pa cilin nuk do të kishim mujt me ardhur deri këtu. Unë që 4 vite ushtroj profesionin e drejtoreshës, mirë po 20 vite jam meditar në dorë që punoj, pra kështu që kemi pas probleme të shumta. E ndër këto probleme, komunikimi me prindër është shumë i domosdoshëm, që e cekum edhe më herët. Mirë po duke marrë parasysh kushtet e tyre ekonomike, gjë që në shkollën tonë përmbi se 70%, them 50% janë sigurisht me
kushte sociale, kjo reflekton shumë, edhe tek ne, edhe tek ta, sepse në vend se të e thrasin prindin për ndonjë problem, ai nuk ka kohë me ardhë. Është edhe mosha e tyre që nëse nuk vjen në kohë, ti nuk ja se si të gjindesh ta thrasësh. Ndodhe raste kur nëpërmes mësimdhënësve tjerë ose në ndonjë fqiut e ftojmë prindrin që të vi, që ta njoftojmë për gjendjen e tina. Do të se nuk kanë kohë as me ardhë. Po ka raste kur edhe vjen edhe thot prindi, nuk kam se çka të bëj me ta. Do të të, po, fatmirësisht, po them se këto 4 vite kemi marrëdhënie bashkëpunimi shumë të mira, do të thotë komunikimi, personalisht unë komunikoj me nxënës të cilat kanë probleme të ndryshme, sepse në mungesë të si që thamë edhe ma herë pedagogut edhe psikologut, atëhere na bie bara mu dhe kështu që duhet të merrem me ta. Edhe kjo ka qenë rezultat shumë i madh që komunikimi është një ndër gjërat kryesore që është tek kjo moshë. Altina, sa je ki bashkëpunim edhe komunikim të mirë me prindrit, sidomos në këtë periudhë? Me nanën, ndoshta je e hapur, a i tregojmë për gjithë shka çfarë të ndodhë gjatë ditës, apo i ke edhe ti drojat e kohës? Zakonisht ndodhë që me pasë droja, kjo në general, pra kjo moshe e fëmijëve, po unë për vete jo nuk më pasur problem, për shkak se nëna ime ka qenë gjithmonë e hapur në qysh fëmijë kur kam qenë, kështu që jam e hapur me të, edhe si të mirën, si të keqen, nuk e kam problem t'ja them. Edhe kem ka ndihmu mu shumë në këtë aspekt. Mirë po ka raste që kom vrejtë në shoqëri, gjithashtu dhe në familje, që ka fëmijë që më përpara ja thot një problem në një moshatar i tij, sesa dikujt më të rritur që mundet me ndihmu. Kjo ndodh si shkak se ka frikë se mos e ndëshkojnë ose ndonjë problem tjetër edhe më i madh, që ai ka frikën më të madhe, pra ndëshkimin, ndoshta ka raste edhe mosa dhe matrona se ndonjë ndëshkim i lehtë. E kuptojnë prindërit atë se çfarë po kalon ti në këtë periudhë? Janë mirë kuptuesëm? Po, edhe kjo ka ndiku të anë. Nuk më pas problem as me adoleshencën, as me pubertetin. Domethënë adoleshenca është në vazhdim, po deri tash kam qenë shumë mirë dhe për çdo problem që kam pasur, e kam shpreh me ta, ata kam bazë zgjidhje për mua, domethënë s'kam pasur ndonjë problem. Po për ujvarën, raporti me prindrit? Zakonisht jam më lirë që shpreh është nëna, pasi që na kupton më lehtë. Kam pasur, pra kam qenë informuar edhe më herët që ka bërë që ta kaloj sa më lehtë këtë fazë dhe mendoj që do ta kaloj sa më mirë, prapë pasi që është në vazhdim. Por ka raste si që përmenden që fëmijët nuk i informojnë prindrit. Pra bashkëpunimi me prindër pra nuk është në nivel të madh që prindërit e në dieni se çfarë po bën fëmia e tyre, por për këtë arsye ka shpirt që ata të mos jenë pra të informuar rreth këtyre gjërave dhe këtyre fazave dhe të bëjnë gjëra që ata ndoshta ose sjellje që ata nuk duan as veç t'i bëjnë. Prandaj bashkëpunimi me prind është shumë i nevojshëm, ku fëmia duhet të shprehë sa më lehtë me ta, duke thënë pra gjëra të cilat ndoshta nuk janë të mira dhe të mirat që i kanë, për në mënyrë që prindërit i kuptojmë sa më lehtë. Por në shkollën tonë pra dhe fëmijët pra janë shumë të lirshëm me mësimdhënësit dhe kemi 3 këndshim prind, nxënës dhe mësimdhënës, të cilën e shfrytëzojmë shumë mirë siç e përmendja drejtori, ku kemi atë parkime individuale, pra nëse është e nevojshme që të bisedohet rreth një fëmije ose nxënësi në shkollën tonë, atëherë mësimdhënësit janë të gatshëm që gjithmonë pra të bëjnë sa më të mirën e tyre, që t'ju ndihmojnë gjatë kësaj faze. Rënë prindrit ndoshta në këtë fazë mund të jenë me dy mendje. Të janë shumë tolerant, ndonjëherë edhe dinë të keq përdoret, po edhe të janë shumë të ashpër edhe kjo nuk është se ka gjithmonë rezultate. Cila është më e mira që një prind mund të bëjë në këtë periudhë? Këto janë 2 dimensione që ja takojmë në jetë, dimensioni tolerant maksimal, kryesisht nga ato familje që kanë kushte të mira ekonomike,
familjet e cilat jo plotësojnë të gjitha kushtet e adoleshentëve, duke nisur nga aspektet teknologjike e më gjerë, por ka dhe të tillë familje të cilët jetojnë në një frymë ndoshta fanatike, kompleksive dhe ku adoleshentët e gjejnë veten shumë të mbërthyer edhe nga rrjeti social, po ashtu edhe nga familja, sepse nuk i vije radha asnjëherë të plasin, ti shprehin mendimet e tyre, pastaj kjo ndrydhje emocionale shpreh edhe probleme emocionale tek ta. Andaj mendoj se këtu duhet të gjendet një ekuilibër i domosdoshëm nga të dyja palët. Nuk është ai adoleshenti ose ajo adoleshente që duhet ta gjejë veten me forcat e tij apo të saja, pavarësisht përpjekjeve që i bën për kapërcimin e krizës së identitetit. Por në këtë radhë, përveç prindërve, janë edhe faktorët e gjerë familjar, sepse anashkalimit, neglizhenca dhe faktori i inferioritetit është faktori po ashtu determinant në përqasjen e adoleshentëve me të tjerët po ashtu edhe me rrethin. Prandaj, ekuilibri dhe pjesa kryesore e qasjes komunikative e përmendit dhe drejtori më herët qasjes empatike, pra aftësisë për ta kuptuar shpirtin e adoleshentit, botën e adoleshentit dhe emocionet e tija është kushti themelor që adoleshentit ta kalojë këtë krizë. Mos harroj t'ju them shkurt dhe koncis, le ta dinë prindrit që në momentin kur fëmiu i tyre e kalon stadin e adoleshencës me sukses dhe nuk paraqet kriza si nga ana personalitetit, po edhe nga ana aspektit behavioral, sjelljeve të jashtme, atëherë ta di dhe t'jetë i bindur se nuk do të ketë probleme me asnjëherë me fëmijën e tij, sepse do të rrugtoj me qëndrueshmëri, me konzistencë dhe ne psikologët kësaj teorie, këtij faktori i themi fitimi i autonomisë, pra pavarësisë së fëmijët. Pra kjo është pjesa kryesore e këtij tranzicioni nga varësia tek pavarësia. Ndërkohë, një tjetër periudhë e cila e shoqëron adoleshencën pubertetin është edhe faza e imitimit. Dihet se shumë të rinj priren që të duan të bëhen si dikush që shohin në televizor apo si dikush që shohin në rrjetet të ndryshme sociale, e kanë këtë tendencën për të kopjuar, ndoshta në të shumtën e raste dalin nga vetja, dalin nga mënyra e jetesës së tyre, nga realiteti me cilin ata përballen, thjesht për t'i ngjasu sa do pak një personazhi që ata e pëlqejnë. Sa është e shprehur dhe çfarë do të thotë kjo në krijimin e personalitetit të fëmijëve? Unë në këtë radhë i referohem me ulëmtimeve të fundit shkencore. Imitimi apo modelimi i sjelljeve nga skenat televizive kanë vërejt në shumë raste një mostër e caktuar adoleshentëve, kryesisht janë të prirur të këndojnë rap, t'ju prirën muzikave rap, ta imitojnë për shembull këngëtarin e famshëm Eminem ose shumë raper tjerë, po ashtu shqiptar, me faktin se unë do të bëhem muzikant dhe ky është zëri im, unë do të jem ky ose ajo, se ndodh kjo edhe në gjininë femrore. Por kjo mendoj që shpreh probleme tjera, këtë duhet ta dinë edhe prindrit, të jenë koshient pse probleme tjera, sepse tek adoleshenti, duke imituar tjetrin, mund të krijoj konfuzion në brendësinë e tij, pra qasja e tij kognitive dhe perceptuese pastaj për rrethin mund të kalojë në disa paraftyrime imagjinative të cilat mund të jenë të papërputhshme me realitetin që atakohet me adoleshentin. Andaj mendoj që imitimi në disa raste është i papërshtatshëm dhe mos përputhës me jetën që e bën adoleshenti. Imitimi mund të jetë i favorshëm vetëm kur një rol efikas i fazës arsimuar, për shembull unë duhet të bëhem mjek, atëherë mendoj që mund të nxjisë adoleshenti ndjenja stimulative që të rrugtoj me atë drejtim. Në disa raste mund të devijoj, sepse nëse nuk e ndjek me konzistencë, atëherë shpërhapen edhe probleme tjera shoqërore. Drejtor, sa ke mundësi që t'ju jepni mundësi të zgjedhjes së profesionit ndoshtatashëm ose të talentit të tanishëm që kanë të rinj të nxënësit në shkollën e juaj? A keni mundësi keni hapësirë të kësaj natyre? Meqense se kemi ngritur zërin në vazhdimsi që orientimi në karrierë nuk është program specifik kurikular në Republikën e Kosovës në kuadër të arsimit parauniversitar, atëherë duhet të bëjmë zgjidhje përmes mësimeve zgjedhore. Fillimisht, pastaj fatmirësisht jemi ndër të parët me atë sa kemi parë dhe kemi vërejtur që në kuadër të binjakëzimit me një shkollë në Finland, kemi sjellë një metodë që quhet learning by doing apo të mësuari duke bërë, ku në kuadër të çdo njësie mësimore në teori jemi të gatshëm të gjithë mësimdhënësit tanë në kuadër të planifikimeve dhe zbatimeve apo realizimeve në orë të mësimore, që të praktikojmë atë njësi që e kemi mësuar në teori. Natyrisht që
shumicën e mjeteve konkretizuese i kemi në brenda shkollës sonë, po ato mjetet të cilat mungojnë në shkollë për t'i praktikuar dhe t'i demonstruar përpara fëmijëve, ne na ndihmojnë prindërit, siç thamë më herët, duke i sjell ata mjetet që dje hiç më larg ishin disa nxënës të cilët sollën shara të cilat na ndihmojnë për t'i bërë disa shkronja për 28 nëntorin që jemi pranë festës së madhe të shqiptarëve. Dhe në kuadër të kësaj apo rrjedhimisht mund të themi që në momentin kur as ne nuk i kemi disa mjete të përcaktuara për njësi mësimore, po as prindrit nuk mund të gjejnë mundësi për të na ndihmuar, atëherë neve na ndihmojnë institucionet publike të Republikës së Kosovës ose organizata të ndryshme apo edhe lokale të ndryshme afariste apo zanate të cilat janë akoma në vendin tonë, ku na pranojnë tek të cilët bëjmë kërkesa dhe na pranojnë me zemërgjërsi dhe na ndihmojnë shumë tek nxënësit tanë. Natyrisht edhe televizioni juaj na ka pritur dhe na ka mirëpritur për t'i parë se si funksionojnë mediat. Po e marr praktikisht masi jemi këtu, por edhe në shumë profesione tjera. Pastaj, nëse fëmia i sheh të gjitha profesionet praktikisht, mundohet t'i punoj me duart e veta, të punoj çka do të qoftë që mëson në teori edhe ta praktikon, atëherë ai shumë më lehtë e ka të bëjë zgjidhjen se cili profesion është i saardhmës për të. Në rast se nuk mund t'i ofrojmë fëmijës diçka praktike, po vetëm t'i flasim në teori, atëherë jam skeptik se një gjë e tillë do të mund të ndodhte. Por edhe pse nuk e kemi një program të tillë kurikular brenda arsimit në përgjithësi, mësimdhënësit tanë shumica prej tyre, në veçanti kujdestarët, në baza ditore flasin me nxënës për prirjet e tyre, të cilat identifikojnë të gjithë mësimdhënësit tanë. Pastaj i kemi disa diskutime zhvillimore, ku merr pjesë mësimdhënësi, prindi dhe nxënësi, ku aty evidentohen përparësitë e nxënësve dhe mangësit, ku i shkruajnë vetë ata, vetë prindi si shë mangësit të fëmija e ti, vetë fëmija si shë mangësit për vetën e ti, dhe mësimdhënësi, po edhe përparësit natyrisht. Dhe te mangësit neve fokusohemi ti përmirësojmë ato, ndërkaq afinitetet apo përparësit, ti fuqizojmë ato dhe të shkojmë tutje, sepse ato na ndihmojnë të zgjedhim profesionin e së ardhmes. Këto janë disa praktika të cilat për pak sekonda mujta me shpreh se çka bëjmë, por natyrisht nëse flasim edhe më gjatë mund të hyjmë edhe planifikimeve të cilat janë të rrjedzuara brenda tërë sistemit brenda shkollës sonë, edhe përmirësojnë këtë temë të cilën jemi duke shtruar tani, duke i orientuar sa më mirë që është e mundur me kaq kapacitet të mundësi që kemi. Natyrisht aty përmendet që është shumë e rëndësishme angazhimi i nxënësve, i fëmijëve me aktivitete të ndryshme, duke ja paksuar kohën e lirë atyre që t'i bëjnë të mendojnë për të bërë ndonjë problem, le të themi. Po shkolla juaj përmendet që ju keni vështirësi edhe orën e edukatës fizike me realizuar ashtu si duhet, po në aspektin e orientimit të tyre profesional. Sa keni mundësi të punoni me ta? Sa po vreni? Çfarë kanë më shumë prirje apo çfarë kanë dëshirë nxënësit e juaj? Duke pas parasysh se shkolla jonë është shkollë profesionale, cila ka drejtime të ndryshme, pra profile të ndryshme të saj, ne prafërsisht kushtet për zhvillimin e praktikave, si shta dhe drejtori ma heret, për me realizue një mësim teorik, duhet edhe të kemi praktikën për me qenë më e kapshme dhe më e kuptushme për nxënësin. Andaj ne për këto profile, si për informatik, kemi drejtimin e informatikës, i kemi kabinetet me cilat mirin. Me ato kushtet cilat i kemi, mundojme që të bëjmë të pa mundurën, që të kryojmë të arrijmë zhvillimin e procesit të mësimor. Kështu që nxënësit tonë, pashtu kemi edhe bashkëpunim të mirë me marrëdhëniet publike private, si për shembull kemi marrëdhënie bashkëpunimi me postën, se kemi drejtimin e telekomunikacionit, ku nxënësit tonë shkojnë e kryjnë praktikën në postë, kemi marrëdhënie të mira me kecin, po ashtu nxënësit tonë në kec, atje shkojnë e kryjnë praktikën në obileq, gjithashtu kemi edhe me punëtorit të ndryshme private, si të automekanik të ndryshëm, të cilët e kryjnë mësimin teorik, e zbatojnë edhe ato praktik.
Gjithashtu kemi edhe kabinetet në për shkolla. Mirë po për këto munges të furnizimit me mjete konkretizuese, jemi të detyrueshëm që këtë ta bëjmë së bashku me nxënësit. Të gjitha ta mësimdhënës të praktikave profesionale e bëjnë bashkëpunim me nxënësit, e gjejnë zgjidhjen e tyre për me realizu orën e tyre mësimore. Kështu që edhe mungesa e sallës edukatës fizike në objektin e kemi, po nuk është funksionale salla, nuk kemi teren sportiv. Po ashtu kushtet për me pas një rezultat edhe një cilësi të mirë në arsim, nevojiten për me pas kushte. Gjithashtu, tash për shfrytëzoj rastin për shprej edhe këto se janë gjëra që na e preokupojnë dhe na vështërsojnë punë tona në përditshmëri. Mungesa inventarit të demoluar shqip, që 20 vite punoj në atë shkollë, jemi me të njëjtin inventar, dhe të ajo është i amortizuar tërsisht, kur ti nuk ki kushte mi ofru në nxënësit, atëhere ku do të pritësh rezultate edhe të mëdhaja. Mirë po, angazhimi falë kemi një staf të mrekullueshëm të mësimdhënësve, është një pjesë më e madhe e rinis, të janë të përgatitur profesionalisht dhe janë të angazhuar në mënyrë maksimale. Altina, ke ndonjë ide se çka pëlqen me studiu, apo cili do të jetë profesioni yt i së ardhmes? Po, për këtë arsye dhe kam i projam në shkollën teknike. Më herët më ka pëlqyer drejtimi informatikës, po pasi kam shkuar në shkollën teknike, unë kam mësuar paralelisht edhe për energjetikën edhe për informatikën, kështu që mendoj se më pëlqen më shumë energjetika. Është fati mirë që ekzistojnë shkollat profesionale dhe na bëjnë të mundshme që më përcaktue në drejtim të caktuar qysh në moshë të re, për shkak se në ditët e sotme domthonë moshatarët e mi është bë dukuri e zakonshme me zgjedh drejtime të përgjithshme, edhe gjë që ndikon që në fund kur vjen koha për me vendosë se çfarë profesioni dojnë në jetë, janë të pavendosur se mësojnë njëkohësisht për shumë gjëra, edhe nuk e din në sakt se çka dojnë, edhe kjo është dukuri e keqe për shkak se në Kosovë nuk orientohen, siç e tha drejtori, në shkolla fillore se çka dëshirojnë. Por tek unë ka ndiku familja jam që më kanë jep sugjerime mbas të talentit tim në lanë të caktuar, se çka muj me zgjedh mbas të atyre landëve, dhe kjo është diçka e mirë. Po për ju vajrën? Zakonisht është pra fillimi klasës 9, pra përfundimi gjyqëtorit parë, dhe ne duhet të orientohemi pra se çfarë dëshirojmë që të bëjmë në të ardhmen. Kam parë që më pëlqen ose më ka tërhequr më shumë IT, inxhinieri dhe teknologji, duke ditur se ditëve të sot teknologjia po merr kohën më të madhe të ditës dhe zhvillimi i mjeteve teknologjike po merr pra një masë shumë të madhe të zhvillimit, dhe afro çdo gjë që na rrethon pra ka të bëjë me teknologji, dhe si më të rinj pra e kuptoj më lehtë dhe më ka pëlqyer si ide. Dhe është profesioni i së ardhmes, padyshim. Në fakt ka edhe shumë portofolio rreth kësaj teme, megjithatë është minutazha që na e kufizon ndonjëherë edhe bisedën. Unë dua t'ju falenderoj shumë që më gjetët kohë të ishit pjesë e programit tonë edhe në këtë ditë të shtunës që është ditë e pushimit për juve që punoni gjatë javës. Megjithatë ju falenderoj shumë për kontributin që dhatë brenda programit. Faleminderit ju. Faleminderit dhe shumë suksese tutje. Të nderuar shikues, kemi përfunduar kështu me pjesën e parë, por do të vazhdojmë të jemi brenda temës, por tashmë brenda familjes. Do të flasim me dy aktorë, nën e birë, të cilët do të na rrëfejnë se si është duke u kaluar kjo periudhë e adoleshencës në familjen e tyre. Pas pak në studio me mua është Ngyllis Majli dhe Lum Veseli. Vazhdojmë të jeni në shoqëri me programin tonë.